të do shurë të gjuës të Radio Maris që ofle vduar Jezu Krishti. Ju përshëndesim nga studio Radio Maris të Kosovës në Prishtin, një zëj krishterë në shtëpin të ndë. Jeni duke u shëqëruar me emisionin Liturgia Fjales. Në vazhdim do të ndisht një ledzimet e të djelë së 23 gjatë vitit liturgjik bë, si dhe komentin e unë gjilit nga Don Marian Demaj. lecim për i libri të Isais, profet. Thoni atyre që i ka lëshuar zemra. Mbahuni. Frik moskini. Ja hy juaj. Erdi hakmarja. Ja behu. Shpagimi i hyit. Vet do të vi e do t'ju shulboj. A të herësit do të qelen të verbërve, veshët e të shurdhëve do të dëgjojnë. A i shqepti do të kërcej si dreri, gjuha e të pagojit do të shpërthej në harej, se në shkretetir do të burojnë ujrat, përrejnë do të rjedhin në përshkreti. Toka e shkrumbuar liçan do të bëhet. Vendi i thatë burime. Në strofuj kuskute i qakali do të rritet kalam e zonkth. Fjala e zotit. lëvdoje, lëvdoje, shpirtim zotin. Lëvdoje, lëvdoje, shpirtim zotin. Zoti e mban besnikrin për amshim, a ju jep të drejten të në përkëmbërve, u jep ushqimin të uriturve, Zoti i qliron robrit. Lëvdoje, lëvdoje, shpirti im Zotin. Zoti u jep dritën e syve të verbërve, Zoti i ndrejsh të kërusurit, Zoti i do të drejtët, Zoti i mbron ardhacakët. Lëvdoje, lëvdoje, shpirti im sotin. Unë dihmonë bënjakve të vejave, ndërsa mkatarve u apshtjelon uvët. Zoti do të mbretroj për jetë, hyjë ytë o sion nga breznia në brezni. levdo je levdo je spiritim Ledzim prej letrës së shën Jakobit Apostol Vlezër të mi, mos e përzini fen e Zotit ton Jezu Krishtit të madhrueshëm me kërhambajtje, sepse po bëri e hyri në mbledhjen tuaj një njeri me unaz ari, i veshur në mënyrë të shkëllqyëshme, e po hyri një skamnor me petka të vjetruara, e ju e rethoni me nderime atë që është i veshur bukur dhe i thoni Urdhëro, ti ullu këtu lirisht, dërsa skam nërrit i thoni, reja t'je në këmbë, ose ullu këtu posht të këmbët e stoli tim, a nuk gjykuat ju në vetë vete me krahambajtje dhe a nuk u bët gjykatës që gjykojnë për së mbrapështi? Dëgjoni, vlezër të mi të dashur, a nuk ju gjodhe hyi ata që përsyjnë të botës janë skamnor për t'i bërë të pasur në fej, dhe trashëgimtar të mbretëris, që u a ka premtuar atyre që e duan, fjala e Zotit. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Gjithë shka bëri mirë, Ky po bënd të dëgjojnë të shurë dhe të te flasin me me Amen, Aleluja, Amen, Aleluja, Amen, Aleluja. ledzimi i unë gjilit shenjt si pas Markut. Jezusi doli prap nga krahina e tirit e në përsidon e erdi drejt detit e Galileës në krahinat e dekapolit. I asodhen një shurdhaman që mezi fliste dhe ju lutën të vërdorën bite. Aje ndao prej popullit veçmas, i ashtin u gjishtrin të vet në vesh, me pështym të vet ja prej kudjuhën, i drejtoj sytë ka qëli, shërë titi dhe i tha, e fa që do të thotë qëlu. E me njëherë ju qëlen veshët, e ju zhjith pengesa e gjuhës dhe folje rjedhëshëm. Jezusi u urdhroj të mos i tregojnë askujt, por sa më tepër që a ju andalonte, ata aqë më tepër e shpalnin. Të mrekuluar mbi gjdo mas thoshin, gjithë shka bëri mirë. Ky po bënd të dëgjojnë të shurdhët e të flasin me mecët. Fjala e Zotit Ka flëdu e zë krishti. Vlëzëre motra, në vëzhdem jeni me mua dënë Marian Dema, i familitare i sashtinit, që do të komentoj të djurën e së të trejë gjatë vitit lecimet që posa i dëgjuam, lecimin e parë të isa isë profet, të shenjakët apostol dhe unë gjilin si pasmarkut. Lecimi parë isa isë profet me pak fjalë, jep një përmbajt të të madhe, edhe është e pasër me përësin nga vetë hyu. Profeti i shpalë poplët dirin, këthimin në dhe, me fjalët, thujnë e atyre që i ka lëshuar zemra, që do të tëtë ata që në të lodhër, të dëshpruar, të pikluar, ata që mendojnë se është në byllë gjithë rrugë e jetës, ju jo thotë në bahëni, frikë mëskini ja hy juaj. Kështu, si kose dikur nga Gjipti, tani nga Babilonia, të të kthejhen të internuarit për të jetuar në tokë të lirë, të fryqme, dhe jetë atyre dhe të jetë shumë e lundër me ndimen dhe në pranin e Zotit. Për neve është e rënsishme të theksohet që shpesh herë, si kurse poplë Izraelit, jetojmë largë Zotit, dhe i ke pusim lidjet me te, për të zënësuar me gjera të kota, kaluse dhe të kësore, por që nuk jemi të vedishëm që askond dhe askur, nuk mund të gjajmë gjezem dhe ljëntërinjë, pace, se sa në pranin e Zotit, duke jetuar dhe vepruar mirë, drejt dhe me zemër e me shpirë të pastër. Prandaj, në bazë të lecimit e parë, duhet i bëjmë pytje vetit, si jetojmë dhe sa jemi afër Zotit, sa jemi afër vlaut njëri. Ndërsa lezimi dytë është një kritik dhe vrejtje që shënjaku apostol ju ban bashkohasve të vetë e në ban edhe nëjbe, sepse si besimtar duhet kemi parasysh të duham të gjithë njerëzit njët, të respektojmë njët të kemi raporte të mira me të gjithë. Por, për fatë keq, nga një jemi të tilë që ndërojmë dhe japim lavde njerëzve që janë me karjerë, janë të pasër, të atyre që kanë pozita dhe kemi shumë dëshirë, të jemi të lidhur me ta, duke e anashkaluar të gjithë të tjerët. Nga një herë, nuk qajmë kokën, asë për familjarët të tanë. E shenjaku, nafton që të jemi të barabart dhe të shikojmë me sy të njëjt të gjithë njerëzit, të nderojmë dhe të duam të gjithë pa dallim. Dhe kështu kuptojmë që para Zotit jemi të barabart, jemi vëllezër motra, jemi bijt dhe bija të Zotit. Jezu Krishti në ardhen e vetë në botë të tregon kujdesin dhe të gjitha atyre që ka nevoj. A i shërën të sëmuret me nevojat e ndryshme. Ka shumë njerës që i silin të Jezusi i përshërim. Ka dhe të tilë që takohen rastisht në vende të ndryshme. Ka edhe të tjerë që Jezusi u shkon në takim, shkon për t'i kërkuar dhe ai i shiron dhe ka mëshirë, me të gjitha ka dashuri për ta. Se mundjet mund të jenë të ndryshme, por secila mund të jetë një histori në vetë. Sot në ungjill dëgjojmë dhe lexojmë se si Jezusi ia sjelli një shkrim me mes. Kjo se mundje nuk ishte e rrezikshme për jetë, por ishte një paralizim i njeriu nga bota, sepse ai nuk mund të komunikonte me njerëz, nuk mund të gëzoi jetës, shoqërisë, ishte i vetmuar dhe me siguri i pikluar. Me siguri ka qenë do shtadhi për qeshur, janë talë me të, sepse nuk ka dëgjue dhe nuk ka mund të flasë, dhe Jezusi nuk dëshiron të shëroj para njerëzve, por endon anash, ke ngritë sytë ka qili, që duke e shëruar, mos të mendoj që bënë në përmes ndë një magjie të ndryshme, por mendimet dhe në mendire lavë të Zotit atë. Kështu, njëri o fiton të dëgjuarit dhe të furërit, dhe për hapet lajmi mirë për krishtin që shëron, afson për jetë, bashko njerëzit dhe lavëdërot hyu në të birin e ti. Nga përësia e redzimive të sotme të së dirët 23 gjatë vitit, mund të nxjerrim mesim për të jetuar në hir dhe në të vërtetë. Të analizojmë ungjillin dhe shërimin që bën Krishti dhe të fyesim. Sa ka njerëz që janë të pagzuar dhe janë të krezmuar, por në pikpamje fetare janë shurt dhe me mëmec, që nuk e dëgjojnë dhe nuk e shpallin fen me vepra të mira, me fjalë dhe të përkushtuar. Sa ka njerëz që janë të paralizuar në vetvete, për të mos qenë produktiv në pikpamje fetare. Qëfar jemi ne në realitet? Që dhe me thonë për ne, dita e djel, dita fejt, dita e zotit. Kër ne pra duhet të gëzohemi, sepse gjdo e dile në realitet është në gjallja krishtit, që ne duhet të gëzohemi në gjallës e krishtit të marrën pjesë me shën shajte, të dëgjojmë fjallën e Zotit, të marrën krishtin zajmër, të me krishtin, pra ndaj, mendoj se shumë njerës pra, janë me një mënyrë tjetër paralizuar, janë shorë dhe në mes, nuk dhe gjojnë dhe nuk e shpallin Zotin. E aj pra në ka krijuar të gjithve, për edashuris, për edashuri dhe për bashkëpunim njëri me tjetën. Të regohet një njarje se si një njëri ishte i punësuar në një fabrikë, për të shumë dhe ishte shumë i kujdeshëm, shumë i nërshëm dhe shumë i të gjeshëm në punë. Por krasa saj që punon të shumë, fiton të pak dhe menzi ja del të të kalon muin me rogën që kishte. Një ditë, për mos kujdesin e ti në pun do një fatkesi bukre madhe dhe ishte shumë i tronditur se që do të ndodhë me të armën me fatën e ti. Pas pak ditve, pronari fabrike se eftoj në zyre dhe në vetë e mendoj që do të largoj nga puna, ishte i mërzitur shumë Kër hyrën e zyre, aty ishën edhe shumë punëtor tjerë dhe tani ishte edhe me shqetsuar dhe i friksuar, duke menduar që para të gjithve dhe të në të shkoj për largimin nga puna e punëtore dhe të talën me ten. Për nëri, njën nga një të gjithin zori jashtë, duke ju thënë që ju s'ka dënë kontrata punës. Beti vetën për nëri dhe kënjëri që kishtë shkaktuar dëmin dhe priste që të të thotë për Por, por që di, biseduan mitësisht, dhe prënari e futi dore në gjepë, në zori një sasit e madhe të hullar, ja dha punëtorit duke e thënë. Mos me ndo se duhet të mikëthesh, janë dhe ratë dhe ndimë për ty dhe familin të ndë. Punëtori pranon që kjo ishte momenti të të i madhë, gëzim i veçantë dhe thoshte, ajë me kthej në vetë vete, sepse isha i humbër, a i mendimoj që prapë të jetoj. Që prapë, blëzër e motra, dhe gjuës të Radio Maris, edhe krishtin është a i cili në këthen besimin, në këthen vetë besimin, është a i cili në ndimon që vërtet të jetojmë, jo do si do, por të jetojmë në realitet, të jetojmë në dvërtej, të vërtejt, të jetojmë në dashuri, të jetojmë në pace me Zotin e me zvejtë. Dhe në këtë moment është mirë që të lusim Krishtin me në i qeli sytë, sytë tanë, që shpesh her janë të verbër, që nuk shohim, nuk e shohim labdin e Zotit, nuk i shohim bukurit e jetës, nuk i shohim atë që Zotit e ka kryu për ne, që vërtet ashtë joj me të labdërojmë Zotin. Dhe Ta lusim Zotin që ti hap veshët tanë, ti hap që ta dëgjojmë fjallën e Zotit, ta dëgjojmë dhe ta zbatojmë ata njëtën e përdiqme. Në këtë mënyrë pra, vërtet, të jemi të krishtarë të mirë që mëndohemi, pavarësisht një që i kemi, mëndohemi me jetu e si kërkon dhe dënë Zotit për nëshë, në këtë mënyrë kemi edhe në shpallës, të mrekullive të Zotit, të pra ata që e lavderoj me jetën tonë Zotin, dhe Zotit të shpërblej jetën tonë, Zotit në jep pa bekim e hire në gjithë hap të jetë sotën, të mundim e të jemi në komunikim me Zotin, e të jemi në komunikim me një tjetërin. Për fond, dëshiroj të juroj një të dhile të bekuar, dhe të roj të kaloni bukur këtë ditë, gjithmon, dhe gjithmonë, duke tuar në bashkëpunim me Zotin, dhe me njëre kjetëri. Qofë të duhe i zë frishtin. Të do shërë dëgjuës të Radio Maris, kishit mundësi të ndesh në emisionin Liturgia Fjallës, me ju ishin. Martë Raja Motra Zoje Komani Don Shtjefen Dodës Komenti unë gjilit nga Don Marian Demaj Ju përshëndes unë Belinda Qoflevduar Jezu Krishti